Kryetari i Alternativës Shqiptare dhe njëherë i kryetari i Komunës së Tuzit, Nik Xheloshaj, është arrestuar pasi kishte debatuar me policët, të cilët e kishin ndaluar dhe e kishin dërguar për kontroll teknik emergjent makinën me familjarët e tij. Kjo kishte ndodhur me pretekstin se makina kishte xhamat të zi. Nik Xheloshaj është dërguar në policinë e Podgoricës pasi i njëjti dyshohet se ka fyer dhe nënçmuar policët, raporton Vjesti, ndërkaç nga drejtoria e policisë nuk kanë dashur të komentojnë rastin, por kanë thënë se masat dhe veprimet policore janë në vazhdimësi pas e cilës do të lëshoj një deklarat. Pas dëshmis në e polici, kryetari Alternativës shqiptare dhe komunës e është larguar nga ambjentet e sektorit të sigurisë e Podgoricës, ku është mbajtur për disa orë. Kreu i prokuroris të melore të shtetit në Podgoricë, Dushko Milanoviç, ka bërë të ditur se ndaj gjeloshajt, ka njësur jetim për vepër në penale të sulmit ndaj personit zërtar, gjatë kryërjes e detyres. Gjeloshaj angazhimin e politike ka filuar në iniciativen qytetare dhe me vojnë alternativen shqiptare, i cili pas angazhimit të tij dhe ekipit që kishte zgjedhur, ka arritur mjaft sukses gjatë fushatave zgjedhore në vend dhe diasporë, ndërsa aktualisht ai mban edhe pozicionin e kryetarit të alternativës shqiptare, lider e partive politike shqiptare që veprojnë në Maltëzi.